Nga dita e hënë në mbar Kosovën, mësimi në të gjitha nivelet e arsimit parauniversitar do të vazhdoj me pjesëmarrjen fizike të nxënësve në shkolla. Përmes një postimi në Facebook, ministri e arsimit Arbëria Nagavci shpjegoi se vendimi u mor në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës dhe institucionin që ajo drejton. Nxënësit e arsimit parauniversitar, duke përjashtuar këtu ciklin e ulët nga klasa e parë deri në të pestën, e kishin zhvilluar mësimin online që prej 12 prillit, një nga masat e marra prej qeverisë me qëllim frenimin e përhapjes së pandemisë së koronavirusit. Këto javët e fundit Kosova është përballur me një shtim të numrit të infektimeve, por edhe viktimave nga COVID-19. Të njëjtën, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike atje raportoi për 17 jetë të humbura dhe 600 infektime të reja brenda 24 orësh. Aktualisht rastet aktive në vend llogaritet të jenë gati 13,000.